Në kohën që kam qenë në Burg në Zvicër, ish gruaja, do me thënë, ka prasua. Mua ma ka thënë djali im. Ish gruaja i kishte thënë, keqen mami, mos i thoj papi që do më lerë. Më kërkon të falja, ma falë ma be, pranon për njëtë. Nuk të ndë të ndare. Për kundra si u petua keq, unë ty do të shkatrojnë ka mu. Pasaj në momentin e fundit, aja tha më lumë, të fundit qepim tim bera. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do hap dritaren për një 55 vjeçar fjerak, i cili është babai 3 fëmijëve, por ka 10 vite që është divorcuar. Është pikërisht Florian Zenunaj, dashumish, i cili përpara 10 viteve, kur ishte ndaluar nga policia dhe vuante dënimin në Burg, mësoi brenda qelisë se bashkëshortja e tij në Fier e tradhtonte dhe tradhtim bashkëtorë ja tregoi biri me mesazh duke i dërguar në telefonin që ai fshetas e mbante në qeli. Por çfarë ndodhi në momentin kur ai doli nga burgu, do të jetë pikërisht 55 vjeçari Floriani që do na i rrëfej ditën e sotme këtë histori. Florian, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, familjet nga Fier. Mirë, të bëth mirë kafja. Faleminderit, bujru. Më ke dërguar një mesazh dhe kishe një problem, sa kuptova. Po. Ngjohet ta. Kam një 10 vjet ndarë. 10 vite që jeni divorcuar nga gruaja? Po. Po? Edhe kam një problem për punë pronër, pjesë një pasurie. Unë kam 35 vjet në emigrim. Po? Më kupton? Familja ka jetuar këtu në Shqipëri. Para shumë viteve, vitet 2004, kam pas një shtëpi aty në Tiranë, edhe kam bërë një ndërtim në Ksamit, Saranës. E qartë, e kuptoj. Kjo është një pasuri që është ndërtuar gjatë kohës që ti ke qenë i martuar? Gjatë kohës që kemi qenë burrë e grua. Po. Në 2010 unë jam larguar nga Shqipëria dhe i kisha lënë gruas një prokur. I ka drejt qesi shtëpi në Tiranë, edhe një Benz Mercedes, një makinë. Po, e qartë. I kisha blerë në Zvicër edhe i kisha lënë thjesht prokur, që ka drejt i shesi, kupton? E qartë. Pastaj unë jam arrestuar në Zvicër, se pa dokumenta edhe në CEZ ilegal, si i thonë. A qëndrove shumë në Burg? Edhe ish gruaja më ka shqitur shtëpinë edhe makinën. Do me thënë, me shtëpi me makinë arrin shifra deri 70.000 euro. Kur ti ke qenë në Burg në Zvicër? Po, kur unë kam qenë Burg në Zvicër. Më falë që të pyes, sa qëndrove në Burg? Qëndrova 4 vjet e gjys. 4 vite e gjys në Burg. Nuk po të pyes. Kam qenë Burg në Zvicër. Nuk po të pyes për çfarë je dënuar. Nuk po të pyes për çfarë je dënuar, se s'na intereson kjo pjesë. Okej, nuk ka problem, po e them edhe për atë, po në kohën që kam qenë në Burg në Zvicër, ish gruaja, do me thënë, ka prasua, prasën shumë. Më kupton? E qartë. Ti këtë tradhtim bashkëtorë kur e mësove? Kur dole nga Burgu, besoj? E mësova kur isha në Burg. Por si e mësove ti tradhtim në Burg, i izoluar? Në përmjet një njeriu tim të familjes, njeri i ngushtë i familjes. I dashur Florian, shpeshherë më ndodh, po flas shumë hapur me ty, sikur jam një njeri i shtëpisë tënde. Edhe unë po flas shumë hapur në të. Se më falë për jam deri këtu se nuk po gjej dot drejtë, më kupton? Të mirë kuptoj dhe të besoj për gjithë pjesën që je i ngarkuar për këtë situatë që të ka ndodhur. Por mua më ndodh shpesh, i dashur Florian, që kur hy në live-et e mia, kam shumë persona të cilët janë përballur me këto situata. Dhe shumë më tregojnë që gruaja më tradhtoi dhe me sa kam kuptuar pjesa më e madhe kanë nga xhelozia se sa ka pasur një tradhti reale bashkëtorë. Prandaj të pyes, ka qenë një tradhti që ti e ke mësuar nga të tjerët, por gjë ti nuk e par vetë me sy, do më thënë... Që ta dëgjoj më pra, që për ta si vlla dhe unë si motër. Po. Mua ma ka thënë djali im. Kuptova. Tani, djali në atë kohë ishte 15 vjeç, nuk ishte i vogël. Dhe ai... Edhe ato vite djali më ka çuar prova, e ke parasysh?
Por është pak situatë e rëndë i dashur Florian. Djali foli për nënën e vet që ka zënë një tjetër partner dhe po të tradhton o babi. Kështu është, po. Në atë kohë gruaja me fëmijët ku jetonte? Jetonte këtu në Fier, kurse unë isha në Burg në Zvicër. Në Fier. Ju sa fëmijë keni nga martesa? Kam 2 djemë dhe 1 kocë. Edhe një vajzë, me jetë i kesh, janë të rritur sot besoj. Faleminderit. Djali madh sot është 28, djali i dytë është 21, koca 19. Janë të rritur dhe me jetë i kesh. Janë magërën, po. Por, kur ti dole nga burgu pas 4 viteve e gjysëm, u riktheve në Fier. Po. Nusen e gjete aty ku e kishe lënë, tek shtëpia. Ajo më vinte 6 muajt e fundit në Burg në Zvicër, në takim. Po. Më kërkon të falja, ma falë ma be, e pranon të njëtëtim. Do më thënë, nëna e fëmijëve e pranoi tradhtin. Po. Edhe unë nuk e përtypja ato, ti thash nuk mundet. Edhe unë dam, në 2015. Ti ke që në burg në momenti që kërkove divorcin? Jo, kur dola në fund të 2014, në nëntor 2014, në shkurt të 2015 unë dam me gjyq të rregull. E qartë, bëre divorcin, fëmijët në atë kohë si u ndan, ata që ishin në mosh. Atëherë, djali madh, në kohë që jam të harun ishte 17. Po. Kurse djali i dytë ishte 11, koca 9. Të vegjël, kanë qenë në mosh të 3. Të vegjël. Unë tani për më shkarguar fëmijët nga e jema, i them vetë asaj që mbaj fëmijët, se sa i bën ti shërbim, nuk mund t'i bëj një tjetër femër që mund t'i dhe mu, për shembull. E qartë. Ja lash me dëshirë, do me thënë që rriti fëmijë. Por, gjykata vendosin ndaj teje besoj një pension ushqimor. Vendosin 210.000 lekë të vjetra, 70.000 lekë për fëmijë. Me sa po kuptoj i dashur Florian, je treguar shumë qytetar, do më thënë jo se u akmore në momenti që mësove tradhtin bashkëshortore. Detar, unë jam rritur në Evropë, kam ikti 20 vjeç, sot jam 55 vjeç. Do me thënë, jam me atë mentalitetin. Okej, gaboj, se cili jetën e vetë, fëmijët, si bëni shmet e jema, nuk mund t'i bëj një femër tjetër. Nënën në atë periudhë kisha 75 vjeçe, e vjetër nuk mund të shërbente fëmijëve. Motrat janë markuara, kanë familjet e tyre, nuk mund t'i ngranoja me këtë problemi mbani fëmijët e mi, më kupton? Do me them nuk tregova shumë civil. Dhe ke bërë shumë mirë, por edhe ajo s'ti ka penguar fëmijët besoj, ke pasu kontakte... Jo, mi ka penguar o tjeta se kam 10 vjet pa i takuar fëmijët. Ti je një baba që ke 10 vite pa parë fëmijët? Fare, ja për to preve kur. Por që ndodhi, ma tërgo këtë histori? Ju ndatë... Ajo nuk e akcepton të ndarjen. Nuk e do... Ajo nuk e akcepton të. E qartë. Nuk do në të ndarjen. Për kundra si u betua keq, unë ty do të shkatroj në kamu. Por tani s'ka kuptim, ajo vete shkatroj familjen, se se shkatrove ti. Po deta, po të flasë i kam e prova tëra këto i të. I kam e prova të tëra. Por në momenti që gjykata vendosi, dashur Florian, që ti do divorcoheshe dhe fëmijët i mbajti nëna, ti kishe deturimin ushqimor dhe të drejtat e takimit, ajo qëndroi në shtëpi në Fier apo iku në një banesë tjetër? Atëherë, në 2010, kur u largova unë gjykata në Zvicër, kishim shtëpi në Tiranë e kishim lërë me qera në Tiranë, kurse vetë jetonim në Fier shtëpi me qera. Do me thënë që e qenë se gjithë fisi im dhe jasa jetonim të në Fier, kjo mos të ishte vetëm Tiranë, atëherë shtëpi në Tiranë se la me qera dhe jetonim shtëpi me qera në Fier. E qartë, e kuptova. Atëherë, unë u largova, pastaj më ndodhi qa më ndodhi, kjo tani në kohën të thashun, atje ku kam qenë në Burg, si po flasim sot bashkë në telefon, unë kisha dhe celular atje në Burg, ti që në për Burg që ta nuk futet e kyshte. Zdo mos shqiptarët e gjenë mundësin, e kuptoj, ke pasur një aparat celulari brënda qelis, që komunikoje me gruan. Që komunikoja. Do me them, erdhe ai moment që djali më
djali ishte, do me thënë, kishte zbuluar po më parë. Por i dashur Florian, bashkëpunëtorës. më fal që ndërpres, në momentin që djali të ka njoftuar dhe ti ishe brenda qelisë dhe imagjino sa e vështirë për një burr në burg dhe të marrë vesh dhe tradhtinë e gruas. Ti kur komunikove me gruan tënde, ja tregove që ishte djali ai që të kishte njoftuar? Po. I kam thënë grua si po flasim bashkë në WhatsApp. I thash, qa mora vesh? Do të pyes vetëm një herë, nuk pyes 2 herë, 3 herë, 5 herë. Mendoj, nuk dua përgjigje direkte, mendoj. Më kupton? Po. Ajo më tha, nuk di që, do me thënë që nuk është e vërtet, po mua djali mi çoj me prova. Kur themi djali të çoj prova ç'a, të çoj foto dhe video të nënës? Foto, video, biseda, gjithçka. I kishte marrë nga celulari i nënës? I kishte marrë nga Facebooku, se kishte Facebook familjar të dy bashkë, me një pasport, me një... Po flas për vitet 2012, sa hyri interneti në Shqipëri. Pra, djali ta faktoi tradhtinë e nënës. Ma faktoj tëra edhe më thoshë, o papi, dua të rri te nena për te nena ime, nuk dua të rri me mamin, do me thënë djali ishte teri këtu, me acarime, me strese, me më kupton. Por e rëndësh për një djalë 15 vjeç kur zbulon tradhtinë e nënës është shumë e rëndë. E kuptoj. Unë jam vetë tip i egur, jam vetë tip e njoh jetën, më kupton? Kam gjithë jetën e emigrim. Unë kur nuk e kisha lënë shkruan të punon, dhe se shkruoja vetë. Më kupton? Nuk i mungon të gjë, e mbaja kështu si princesh. Ky është mentaliteti i burrave shqiptar që gabojnë, që kanë para dhe thon gruan nuk e lëm të punoj, ta mbaj si princesh, ndërkohë që çdo njeri ka nevojë të punojë, të dali, të njohë shoqëri dhe të di të jetojë. Po te tha jam shumë dakord me ty. I kisha biznese privat, nuk po kisha mbu. I thosh hape biznesin privat, puno për vete, mos punosh te bota. Më kupton? Ja kishe krijuar mundësit. Ja kishe krijuar të gjitha mundësit që ajo të bënte një jetë komode në Shqipëri. Po pra, po. Ja kisha krijuar gjitha. Por në momentin që... Okej, ndodhi qa ndodhi. Vetëm, kur më tha djali, ka qenë ora 1-2 e natës. Kur ai të njoftoi. Kur ai më tha, ish grua, si them duar të bisedoj, unë ngrit nga gjumi, i thash, qa po më thot djali. Unë njërë të pyes, thash nuk pyes 5 herë 10 herë, me ndohë mirë dua përgjigje, po me ndohë mirë, nuk dua përgjigje të më vërte për budalat, të më kalosh hajte, kupton? Në fillim nuk e pranor. Tradhtim. I thash, okej. Edhe i them djalit, nesër i kape me gjyshin, me papan e gruas, ish grua. Po, me ish vjerin. Edhe thoj, me ish vjerin, edhe thoj, tash unë, në ora 5 mbas dite, do të marri papi telefon, se merja nga gapin e buku. E qartë. Kurse celularin e përtorja natën, pas orës 10 të mbrëmjes. E qartë, e kuptoj. Kjo flisja për natë me shtëpi. E marrë vjerin të nesme, mi them, u takove me djalin tim, po, tha. Të bisetoj, vetë mua pjetë, po. Thashun, në atëherë, thashun, jo dha të ti tjonë djalin, thashun, unë djalin do t'jojmë, se sa dua djalin, nuk të dua ty, thash. Se djali nuk është i vogël edhe nuk ka interes të më kinje që ka troj familje. Sepse, kur i djali imi kishte zbuluar tradhtim për herë të parë, vetë, ish gruaja i kishte thënë, keqen mami, mos i thoj papi që do më lërë. Edhe djali i kishte vënë kushtoj, i torë nga lidhja, më kupton? E qartë. Edhe kjo djali ti kishte premtuar, po do i torë, pasaj vazhdonte. Djali kur e zbuloj prap, aty s'kishte të bende u shpre. Te mua, se kishte mua që djali e mbante në për brenda, po më thënë. Por besoj që edhe për ish vjerin, për një baba që i thot dhëndri që vajza më ka tradhuar e rënd, ka qenë dhe për atë, se da i besoj të ke dashur ndarjen tuaj. Dakor, se unë jam sot vetë prindi 3 fëmijëve, dakor, e kuptoj. Nuk e vëm dyshim. Momentin që dalë, asnjë nga njerëzit e ish gruas nuk më ka kontaktuar. Pse ti vendose që t'ja komunikoje vjerit, t'ja tregoj këtë tradhti, kur ndërkohë mund ta bëje divorcin e ta bëje ndarjen, pse du të njoftoje vjerin?
Doja ta njoftoja, sepse nuk më interesonte që ajo të vazhdonte punën që shpjeguar pa dijenin time. Unë vjerit vetëm i kam kërkuar që nga puna. Më kupton? Dhe si reagoi ish vjeri juaj kur ju ja komunikuat të lajm, se është shumë i rëndë si lajm? Ish vjeri më tha, po ti beson djalin, tha i kalama, jo, thashëm, djali nuk është kalama. Unë sa besoj djali, nuk besoj ty, thash. Por në kohën që ti zbulove tradhtin, sa muaj kishe që ishe në burg? Drejt fundit? Kisha 2 vjet. 2 vite. Kisha 2 vjet. Por 2 vitet e tjera që qëndrove në burg, që kishe zbuluar tradhtin, marrëdhënia jote si vazhdoi me nënën e fëmijëve? Me fëmijët flisja për natë, me ish gruan asnjëherë. I ndëpreve kontaktet? Që 2 vjet ashtu, 6 muajt e fundit, Po? më vinte në takim në Zvicër, në burg, ato 6 muaj. Dhe dua të pyes, ai takimi i parë në Zvicër kur ai erdhi të takonte, ka qenë i vështirë dhe për ty dhe për atë, sepse ai ta ka planuar. Unë nuk doja që në burg atje të bisetoja probleme familjare. E qartë. Edhe i thoshja që kur të dalë dhe 6 muaj do flasim kur t'jemi libër. Por pse ajo vendosi që 6 muajt e fundit të vinte të vizitonte në burg dhe ndërkohë 3 vite e gjys nuk të erdhi? Sepse unë ka pas shumë shoqë, kam jetuar shumë vite në Zvicër, Po. ajo njifte gjithë miqësinë time, shoqërinë time, edhe kishte nevojë për punë në Zvicër. E gjithë shoqëria ime, miqësia ime, i thoshte, pa na them Florian, okej, ne nuk mund të ndihmoj. Më kupton? E qartë. Por ajo erdhi në Zvicër punoi më pas, apo? Punonte tip patante në përshpira, kështu. 3 muaj dhe kthehesh prapë siç ndodh me shumë gra në Shqipëri që largohen. Në momentin që ti del nga burgu, rikthehesh në shtëpi, çfarë ndodhi? Jo, nuk kthehem në shtëpi, kthehem vetëm atë ditë që dal nga burgu, takoj vetëm fëmijën. Po? I them djalit madh do vite shtëpia, t'ju takoj juve, mami le të ikit, pi një kafe jashtë. Dua thjesht t'ju takoj juve fëmijë. Se kisha 4 vjet e gjys pa i takuar. Edhe malli ishte Normale. Ajo del, rrit 2 orë me fëmijën, pastaj nuk doja të rija në shtëpi. Marr vetëm djalin e madh dhe ikin në shtëpitë e mamaja ime. e qartë. Pra vendose që mos të vije më në atë shtëpi ku jetoje. Jo, pa biseduar me atë njerëz, si burë e grua nuk doja të rije. Më kupton? Arrite të ulesh në një kafe dhe të flisje me gruan tënde për të folur për divorcin? Po, pas një jave jemi ullur që kemi pirë kafe. Jemi ullur të 3, unë, ajo dhe djali madh, në kishte. Po. Se 2 fëmijët e tjerë ishin të vegjël dhe nuk doja të ingranoja me këtë problem. E qartë. Ishin të vegjël. Kurse djali madh, në kohën që jemi ullur, ishte 17 vjeç, ishte burr. E kuptoj. Dhe çfarë ndodhi në atë takim pas një jave që ti... Në atë takim jemi ullur, marrim pim kafe, po bisedojmë andej këtej, i them unë më lehtë të mëtojmë, ose thashëm, në qoftë se ti, do me thënë, gabove, okej, dakor. Më mirë ma thoj që të kem dhe unë të mentojmë ta pala jo, apo më kupton? Ajo pasaj kem kulte jo, i thashun kam prova se kita djalin prezent, do me thënë, dhe djali më jepte mua të drejtë, që kështu kam ndodhur. Pasaj në momentin e fundit, ajo tha më lumë, të fundit qepim timbera. Po kupton? E qartë. Në kohën që më thot qepim timbera, i them nuk kemi me që të diskutojmë, ti shiko jetën të ndë timen, u hap gjyqi i thash motivet e mija për të farë po e le, më kupton? Që shkaku ishte tradhtia bashkërtore? Po, tëra janë në vendim të gjyqit të shkuartë. E qartë. Dhe Pastaj mora rrugën për në Evropë, sepse dola nga burgu isha pa lek, gjithçka qa kisha prona lek, ja kisha janasha saj. por në momentin ndalemi pak i dashur Florian. Në momentin që ti ke qenë në burg, më the që i kishte lënë një prokur nuses, nënës së fëmijëve, që ajo të shiste një makinë dhe shtëpi në Tiranë. Atëherë, e di pse o deta, sepse unë kisha atëherë atë periudhë, kisha një option kësa, kisha blerë që vite 2004,
më kupton, pa dokumenta, do me thënë si gjithë shqiptarët, Po, edhe doja të shisja shpinë edhe makinën, që ato lekë që shisja krejt i vestoja andej. Sepse andej e kisha menduar për biznes familjar, kupton? e qartë. Por çfarë ndodhi? Ajo i shiti, Unë jam arrestuar në maj të 2010-ës. po, në Zvicër. Në 2011 më ka dalë emri në gazetë nga Këshilli i Ministrave që kanë fituar të drejtën e pronës në Ksamil për ta pajisur me dokumenta. Po, Por me qenë se andej Ksamili ishte në emrin tim, unë nga Burgu nuk mund beja veprime, e qartë, më kupton? e qartë. Edhe kjo tani nga prokura qashtu, nga që arriti ka poj, qa ka per, ka shifu shpit edhe makinën dhe i ka marrë ato lekët për vete. Bëhet fjalë për një shumë goxha të madhe. Bëhet fjalë për rreth 70.000 euro investim, shtëpi makinë. Në momentin që ti u ktheve nga Burgu, besoj e ke pyetur për këto para, se edhe ti ke qenë pa lek kur dole nga Burgu. Normale që e pyet, ai thash më takojnë mua gjysma, sepse unë di që kur vjet një pronë, kur je kur e gruaja është 50-50. Po, çdo pasuri që vihet brenda martesës ndahet në mënyrë të barabartë. Ky është ligji. Po, 50-50. Unë i thash, me je 50-50 të shpive, të ja 50-50 të Ksamilit, më kupton? Dhe çfarë tha? Ajo tani tha të shpive, tha unë i kam prishur, justifikimet e saj. Po 70.000 euro ajo i kishte prishur brenda 4 viteve që ti ishe në Burg? Po, justifikimet e saj. Pastaj, u betuar që nga që nuk akcepton të ndarjen, se unë e kam plan, për këtë motiv trafia, u betua më tha unë do të shkatroj të tha gjithë jetën. Edhe me gjithmen u betua keqe të më shkatronte. Pastaj, unë kam ikur në Itali, se kam një motër në Itali tjeton që prej 30 vitesh, në kohën, unë sot unë davat nesme një ka në Itali, se motra. Më kupton? Po. Ajo merë motrën në telefoni, thot unë e di që Floriani e shkatru, unë të e shkatroj. Do e denoncoj që do të më vrasi këto pretendimet e sa. Por, gjaj që unë nuk e kisha menduar kur që t'i bej keq me anës fëmijëve, se ja lash vetë fëmijët me ndërgjegje të plot, i thash rriti fëmijët. po, Kur të eshte të kthehem unë prap nga Evropa në gjykatë të Fierit, e denoncova i thash kjo të më shkatroj me gënjeshtra. Edhe gjykata më dha mua drejt, do me thënë që i thanë ri uç se ne pushim në Burg. por në momentin i dashur Florian që ti u largove dhe ike në Itali tek motra, kontaktet me fëmijët i kishe? Kontaktet me fëmijët i kishe? Kontaktet me djalin e madh po, se me të vegjëlit s'kisha numër, s'kishin Facebook, kishin të vegjël. Por nëpërmjet djalit të madh nuk flisje dot me djalin dhe vajzën tjetër që ishin më të vegjël? Jo, detaj, sepse i kërkoja djalit, dhe sot e kësaj dite e kam kërkuar gjithmonë. Më jep një kontakt të vajt, të motë, nuk më jep. Por pse? Më kupton? Nuk e di. Kam 10 vjet në shkurt. 10 vjet që unë jam darë, s'kam takuar njërë fëmijë. Por në momentin që ti u ktheve nga Italia dhe denoncove ish gruan, pse nuk i drejtove dhe zyrës përmbarimore që ti takoje fëmijët? Atëherë, kur unë kthehem, isha në Evropa për në Itali qika, që ajo bëri presione kështu, unë e marrë telefon në përmjet djalit, numrit djalit, i dhe më duhet pas me mamin, dhe ja inqizoj telefonate, gati 20 minuta. Sepse doja t'i faktoja gjykatës që kjo me gënjeshtra do të më shkatroj mua. Se ishte akuzë e rem që ajo thoshte që ti do të më vrasësh. Unë se kisha kaluar punën për me. Por çfarë? Unë ja inqizoj telefonate 20 minuta, pastaj e paraqis në gjykatë Fierit. I them, shiko, kjo për i natë, se ajo veç shpresh në telefonat që më lumt, unë do të shkatroj, femra besohet, i ke parasysh këto... Por çfarë ndodhi? Gjykata e mori parasysh akuzat që ajo ngritën nga jush? Gjykata më dha mua të drejtë. I tha që ti ke jetën tënde pyet vetëm, se do të ashtu. Në qoftë se ti tenton me presionin e të pushim punë. Më kupton? Por Në atë kohë ajo automatikisht u shkëput nga mua, do me thënë që... Të lartë qetë. Edhe 10 vite vija në zyrë përmbarimit në Fierit, thoshja,
Kështu duhet të presësh 3 muaj, 6 muaj, por ore me vendim gjykate. Duhet të takoj javë për javë fëmijët ose një në 2 javë. Me pak fjala e fëmijët i ktheu kundra, që 10 jetën si takoj. Ku jetoj? Në telefonat që kam pas me djalin e madh. Ti sot i dashur Florian ke kontakte vetëm me djalin e madh, me dy të tjerët nuk e? Me djalin e madh ja, kur të vijun takohemi aty ti tregoj me WhatsApp. Çfarë konkretisht të shkruan? Edhe ai është vënë kundra teje? Unë i shkruaj, ai nuk më kthen përgjigje, sepse unë kam jetuar në Belgjik këto vitet e fundit, fëmijët jetojnë në Dortmund, Gjermani sot. Sot nëna e fëmijëve të tu me 3 fëmijët është larguar drejt Gjermanisë. Jo, vetëm fëmijët Gjermani, ish gruaja në Fies. Por fëmijët si kanë ngritur në Gjermani? Por djali mas ka gati 8 vjet Gjermani. Po, edhe... Ka bërë shkollën atje, punon, ka marrë vllain, motrën, kupton? Kanë trequr njëri tjetrin. Po. I dashur Florian, por ata nuk jetojnë me nënën e tyre, pra pas kanë vite që janë shkëputur nga nëna se janë të rritur, tashmë dhe kanë jetën e tyre. Pse mirë 2 fëmijët e vegjël e kuptoj që ishin të vegjël kur u ndat, nuk ishte shanse të komunikojë me ta, por djali i madh, ai që ka qenë gjithmonë pro teje, në mbështetje të babait, por ai pse doli kundra teje? Se nuk e di ta, unë ja kam thënë djalit madh, që kemi jetuar 100-150 kilometra larg. Njëri tjetri. Ai në Dortmund, unë në Belgjik. Po. I thosha, keqen babi, hajde takohemi, flasim, e ke parasysh? Djali madh vetëm që kërkonte pasurinë e Ksamidit. Thoshte o bana i lene atë, pse hap gjyqe, pse kështu, kupton? Pra, do me thënë, qëllimi i shkruat se është që të marri pasurinë e Ksamidit, edhe unë të rinë e kishë në gojë. Pra, me pak fjalë, djali të zhvon kundra thjesht fakti që ti nuk je pasurinë në Ksamil. Po. Po nuk e mundur do t'ja sqarosh Florian që kjo pasuri është e jotja dhe sigurisht do trashëgohet tek ata. Po gjërat të ndahen sipas ligjit? Unë ja kam thënë të gjithë, ai ka thënë babi nuk ka krijuar familje tjetër. Unë që në varë nuk marrë, do mbyll syt një ditë si, shu vazhdon këta. Po, kjo ajo është jeta. pasuri kam thënë është e juaja. Nuk është se unë kam krijuar fëmijë të tjerë, familje tjetër, kem fëmijë tjerë që ta trashëgojnë ata. Unë vetëm ju vetë preve ju kam, edhe i kam thënë që si të ndjesh krenar kur papi po të rritë të plej po shkurave dhe të thjesht me pronjë 100 milion euro, për shembull. Edhe unë gjithmonë i kam kërkuar djalit, edhe kam dhe prova, që kam korë dhe me avokatin e i shkruas, i kam thënë të bëjmë një marrëveshje, më kupton? Po. Për të mirën tonë, për të mirën e fëmijëve. Të gjeni një ndërmjetësim, e qartë, e kuptoj. Që të gjithë jemi të kënaqur. Kam pasur shumë avokat këtu në Shqipëri gjithë këto 10 vite, më kanë dalë të gjithë mashtruesa e tjera, më kanë gjinuar, domethënë nuk e di si funksionon këtu. Ish nusja me fëmijët kërkojnë pasurinë në Ksamil tashmë, me sa po kuptoj unë. Po. Që do të thotë nëse ata i drejtohen gjykatës, pjesën e tyre do e marrin dhe ti do mbash pjesën tënde. Mua nuk më intereson ajo 50% që e ta. Mua më intereson se unë sot jam pa shtëpi pa gjë, 35 vjet emigrim, nuk kam gjë të rrezi. Unë nuk dua që të flej jashtë, si thon. Aktualisht ju ku jetoni, me kë jetoni? Unë jetoj me nënën time, po shtëpia është e motrës, jeton në Itali. I dashur Florian, pas divorcit, duke ditur që e ke parë Europën shumë herët, që kur ke qenë i ri, open mind, pse nuk e vazhdove jetën? Pse vendose ta mbyllje jetën që në momenti që ndodhi divorci? Jo, unë nuk vendosa që ta mbyll jetën atë. Okej, njohje kam pasur me ndonjë shoqe kështu. Por jo martesë ligjore. Jo martesë ligjore, them. Jo martesë ligjore, sepse nuk e unis që kur unë me i shkruan që isha 20 vjetë kur e grua. Arritëm në këtë pikë. Sot në Shqipëri ka arrit ai mendimi o teta një mëngjes o interes. Femra që ka vetëm interes, më kupton? Edhe meshkull. Këtë mendim ka mu, nuk e di.
Më thej 20 vite martes. Florian, ju konsumuat me nusën 20 vite martes? Po, në 94 që jemi njohur, por tek 2015 vite. Besoj keni qenë të rinj ku jeni njohur me njëri tjetrin. Po do me thënë, në 94 unë isha 24 vjeç, ishte 17. E vogël, ka qenë një njohje me dashuri? Me dashuri apo me blesëri? Po, me dashuri, me dashuri. Dhe sinqerisht më vjen keq që një histori dashurie që ka zgjatur dhe me 20 vite martes përfundoi me shkatërrim. Po dëgjoj. Okej, emigrimi është shumë i vështirë. Unë për familje kam qenë shumë familjar. Nuk mund ta falja një nën 3 fëmijë 38 vjeçare, po që unë jam në punë të lidhet me dikë tjetër. Nuk e akceptoj ato. E qartë, kuptoj drejt dhe është vendimi që ti e ke marrë për të shkuar drejt divorcit dhe është normale, tradhtia është... Ta them edhe këtë me sinqeritet, me pastërti, sepse i kam prova. Para një viti e gjysmë 2 vjetësh, ka që ndërtimin Samit ka gati 20 vjetësh, unë kam investuar atje, para të madhe ato vite, për ato vite plasin. Kam pas mundësira, jam drejtuar djalit, kur kisha komunikimi thoshja, por me mami, të paktën, ta fusim në biznes, të fitojmë diçka se për biznes unis, se cilit marrë atë pjesën e vetë. E qartë, a investim të xhironte lekun, ideja? Të xhironte, sepse prandaj që në 2004 nuk kam edhe 400.000 euro deta, ishin lek atëherë. E qartë. Edhe i thash, hajde ta punojmë, se cilit marrë pjesën e vetë, unë nuk po kërkoj më shumë. Ju e një fëmijë tanë, të tërë të jetoj mirë, të me të. Por pse nuk pranoj? Ajo e tetuar që si që ta marri tërë për vete dhe unë të ngele me kishë në gojë. Jo, pra ajo të gjithë Florian nuk e merr dot për vete. Se nuk ka mundësi të marri për vete gjithë pasurinë. Më pra dëgjoj. Është lidh me një përmbarues në Sarandë ajo edhe kam vajtur këtu në Shqipëri qa nuk ndodh. Jo. Unë isha partie të premte prokurorit Sarandës, kam predhur si në polici Tiranës, në prokurorit Tiranës, si në prokurorit Sarandës, si në polici Sarandës. Unë ligjet këtu nuk i marrë vesh, nuk mund të dashur Florian, një gjë ta siguroj, çfarëdo që të bëj ish bashortja juaj për atë pronë në Ksamil që është në emrin tuaj, ajo vetëm pjesën e saj do marri. Nuk e merr dot pjesën tënde. Kështu që për këtë ti je i qetë. Më kanë ndërhyrë Odeta dhe në pjesën time. Prandaj nuk marr vesh. Po jo, nuk është marrë një vendim gjykate. Atë e vendos gjykata. Kështu që ish nusja të pretendoj çfarë të doj, është gjykata ajo që vendos ndarjen e pasurisë. Por ti më the që unë e kam takuar dhe avokaten e saj, edhe gruan, ti nuk e ke gjetur fare gjuhën e përbashkët. Nuk e kam takuar, kam folur. Pse nuk e ke marrë guximin? Pse nuk e ke marrë guximin? I kam shkruar turisht gruas para një jave, jo më larg. I kam thënë, jam unë, hajde takojmë i flasim. Bjem dakord. Sepse gjyqet fjasin me vite. Dhe është në dëmin tuaj. Fjale e saj ka qenë vetëm drejtojo avokatës time. Që unë të flisem avokatën e saj. E më ka nisur numrin e avokatës vetë. Kam jurë kontakt me atë, më sa mua jo ande po këte, thashun, normal ti të mbrosh klientën tende. Po unë thashun, ta them unë si Florian, edhe nga ana e zonjës Eni, takojmë të katër, unë me avokatën time, ti me klientën tende. Por të gjetur një gjuhë të përbashkët. Për një tip marrëveshje, mos merremi me gjyqje, me... Dhe çfarë ju tha avokatja e gruas? Ish gruas? Nuk pranon të klientja, ishi të në. E kuptova qartë që ti s'ke gjetur dot gjuhën e përbashkët, as me ish gruan, as me avokaten e saj, as me fëmijët e tu, dhe ajo që ngele tashmë është që ti drejtohesh gjykatës dhe të vendosi gjykata për ndarjen e kësaj pasurie, kur nuk e gjeni dot gjuhën e përbashkët. I dashur Florian, ajo që mua më dhimbset në gjithë histori është që një jetë të tërë pas ke punuar dhe sot nuk gëzon dot asgjë. Sepse problemi e di ku është Odeta. Ke rrezikuar dhe jetën tënde për këtë pasuri dhe sot nuk e gëzon dot. Problemi e di ku është Odeta.
Po. Shtëpinë që kam pasur diku në Tiranë, kam vajtë e firma që është flesh shtëpia. Më kupton? Po. Kam vajtë e shtëpia që kur ai iksi ka blerë. Po. Kam vajtë e noterja, qatosit, e nuk po arrit të qetë një dokument. Shitblerje. Nuk e di që është bërë manipulim. Por, gjithsesi aty ke gabuar vetë Florian, se I ke dhënë prokurën e plot ish nusës në atë kohë që ajo të bënte shitjen e banesës dhe makinës. Unë I kam vënë drejtës se tham ta shesim që ti investojmë atje ku ashtu. Por gjithsesi ti ke të drejtat e plota ti drejtohesh gjykatës për të kërkuar dhe atë pjesë pasurie që ajo s'ta ka dhënë. Pikërisht kjo pra. Po tani kur unë kam vajtë në 2 rajone të policisë Tiranë, para të mërkur të ende të javës kaloj. Si të 3 dhe të 4, se shtëpia ka qenë kino studio. Vajta të mine e 5 të 3, më tha një të 4, në kino studio. Vajta, më tha nuk të marim për bazë, asgjë. Por gjithsesi, nuk patin dokument. Me një avokate I drejtohesh edhe gjykatës, për të nisur këtë çështje dhe ajo faktohet që ka shitur një shtëpi, ka marrë paratë dhe nuk ka bërë derdhje parash në një numër llogarie tuaja dhe ti nuk e marr këto para. Të tëra faktorë teta se unë e ti adresën e shtëpisë, e ti firmën ku është blerë, nëpërmjet bankës Alek. Po pra, janë gjëra që verifikohen. Janë xhiruar në emrin e saj që janë derdhur. Të tëra po me një avokat, po nga që kërkonin shpejt. I dashur Florian, por problemi tjetër që mua më vjen keq është humbja e kontakteve me fëmijët. Kjo të dhëm besoj. O teta, dëgjoj. Kam bërë të pamundë. Fëmijët e mi kanë kontakt vetëm me 2 nifrit e mi dhe një pjesën time. Me askën tjetër. As me nënën time, as me motrat e tjera, as e vllain nuk kam. As me mua, më kupton. Nëse ata do të dëgjonin, ose nëse 2 djemë dhe vajzën do ta kishe përballë siç më ke mua sot, çfarë do I thoshe fëmijëve? Se ke 10 vite pa I takuar, pa I përqafuar. Të vinin takoheshin, fëmijët janë majorë sot. Po. Të vinin takoheshin në fund të fundit. Unë jam baba I tyre, gjaku im është në venat e tyre. Unë të dua t'i takoj është gjaku im. Tjerë doja përkund se ta thashtë më parë, që para 1 vit e gjysmë 2 vjetë, unë I kam thënë vetë djalit më. Se nuk ta thash, e fillova nuk ta thash. I thash, vol me mamin, I thash, unë bashkojmë për atrin tua, për të mirën tua. Unë bashkojmë pra, I përtyp të gjitha si që ta fusim në puna biznes dhe ju të keni diçka një të ardhë. Edhe ajo përgjigje djalit ishte që ajo I kishte thënë, e shvonë tanë, më kuptonë. Unë I kam bërë gjitha të sa. Pas sa vitesh I kërkove ribashkim, se ishte ajo e para që nuk donte ndarjen dhe ti kërkove ndarjen. Pastaj ti pas sa vitesh ja kërkove? Para 1 vit e gjysmë 2 vjet, do me thënë pasi kishim 8 vjet ndarje. E qartë, por ajo nuk pranoi, është vonë tha. Është vonë. Tani unë nuk I lutem njeri. Unë e peha më shumë për atë të fëmijëve. Unë do pa gjurë. Por unë jam I sigurt Florian që mungesën e fëmijëve e ndjen. Je një baba I dëshpëruar. Kjo është normale. Okej, unë e di që vuaj shumë atë po. Pa të me sinqeritet. Mua nuk më intereson pasuria qytet se nuk doroj 200 vjet. Por nëse do kishe ish gruan përballë, çfarë do I thoshe asaj? Ndoshta prandaj kërkova takimin dhe mund bashkohesh, nuk e di. Që do ashtu, si ti ishte më mira për ne. Pra, ti je I gatshëm dhe të ribashkoheni pas 10 viteve divorc. Tani, pse jo? Për të mirë të familjes. Gjithsesi unë uroj që të bëhet më e mira Florian. Më vjen keq që nuk ke kontakte me Më vjen keq që s'ke kontakte me fëmijët dhe uroj që fëmijët e tu të ndërgjegjësohen dhe mos të harrojnë që ti je baba I tyre. Faleminderit, unë këtë kërkoj që thjesht që të ashtu këtë që folëm bashkë, të ashtu t'i beja një thirrje. Nuk e di. Dhe jemi bashkë. Bëj një thirrje për ish gruan. Dhe unë dua thjesht ulën 41 herë.
si persona civil, i shqyrtën të rangaja të shëja. Edhe mas e bjen dakord. Pra, ti vetëm i kërkon asaj të uleni dhe të flisni si dy njerëz të qytetëruar, dy ish bashkëshort. Me inat nuk zgjidhet gjë. Dhe ke të drejtë, me inat nuk zgjidhet gjë. Me inat nuk zgjidhet gjë. Okej, të gjithë mund të kemi gabuar në jetë, kush më shumë, kush më pak. Nuk them se unë jam absolut nuk gabuar, kam gabimet e mia, okej. Po që diskutohet, bjetë akord, diçka, për të mirë, të gjithë. Dhe uroj dhe shpresoj dashur Florian të arrish këtë gjë, që të ulesh me ish bashkëshorten, të flisni me njëri tjetrin, qoftë dhe për ndarjen e pasurisë, por anën ligjore ndiqe hapa sapi. Ajo që të takon ty është e jotja dhe nuk ta merr dot askush. Unë dhe ndjekot e të asërë gjithë tjerësa ime, gjithë mundit 35 vjetëve në emigrim. Të besoj për këtë pjesë. Mirë, ne do mbetemi bashkë në kontakt, Florian, të uroj më të mirat. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live, e dëgjuam historinë e Florian Zenuna, i cili pas 10 viteve divorc, sot i bëri një thirrje nënës së fëmijëve, ish bashkëshortes, se është i gatshëm të ribashkohen për të vazhduar jetën dhe të ulen dhe të flasin bashkë, qoftë për ndarjen e pasurisë, dhe unë uroj të bëhet më e mira në këtë familje për këta dy ish partner. Mirë, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndrohet me mua deri në fund të kësaj video. Nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni këtu live me Odetën që zëri juaj të dëgjohet. Mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99555698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro, dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 jam me ju me këto histori njerëzore, histori shqiptare. Faleminderit miq, deri takohemi nesër.